Parashikimi i motit në RTSH. Shikues të televizionit shqiptar, për shëndetje. Ju një me kushtet atmosferike në vend dhe rajon duke bërë analizë në nivel europian. Europa perëndimore po ndikohet nga hyrja e masa vajrore atlantike, ndërsa mesdheu vjen tjetër në ndikimin e anticiklonit afrikan duke mbajtur temperaturat e larta edhe në territorin e Shqipërisë. Por vendi ynë sot u dominua nga mot me kthjellime në pjesën e parë të ditës. Në mesditë vranësirat erdhën në shtime mesatare deri të dendura përgjatë zonës ulëtësirës perëndimore. Temperaturat sot pësuan në rritje në mesdit në zonat malore 12-30 grad, zona qëndrore 13-34, zonat pranë bregdetit 17, maksimumi 31 grad Celsius. Kosova për ditën e enjte moti do tjetë me vranësira mesatare deri të dendura shtresore. Temperaturat parashikohen 12-15 grad në orët e mëngjesit, vlerat maksimale do tjenë me rritje 30, maksimumi 32 grad. Ditën e premte në vendit tonë gradualisht do të kemi influencën e masë vajrore të paqëndrueshme. Pra moti do tjetë me vranësira mesatare deri të dendura të pasuara nga reshjet të pakta shiu, kryesisht në skajet verjor. Përsa i përket temperaturave do tjenë me rënje të lehta në mesditë. Si do tjetë moti në rajon dhe Europë, ndjekim grafikat. Ky ishte informacioni meteorologjik, unë ju uroj natën e mirë. Rajoni nesër. Europa nesër.